لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وصل اللهم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد Allah ne falenderojmë dhe gjithëherë vetëm për ti ndihmë, falje, udhëzim kërkojmë. Për shëndetje, salavat, duat, gjithëherë ja dërgojmë të dashurit tonë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij, shokëve të tij, si dhe mbi të gjithë ata të cilët e kanë pasur dhe pasojnë rrugën e tij deri në ditën e Kiametit. Besimtar të nderuar, vazhdojna temat tona të radhës duke fol prap për disa rrëfime, tregime që na ka treguar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në mënyrë që të nxjerrmi dobi edhe të përfitojna për tyre në jetën tonë. Sot inshallah do të flasmi për një tregim që ka të bëjë me sinqeritetin, ka të bëjë me devotshmërinë, ka të bëjë me frikën e madhe ndaj Zotit, ka të bëjë me ndershmërinë. Transmeton Abdullah ibn Omeri, Allahu qoftë i kënaqur me të dy, i cili thot: "Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, fatakum dëgju të dërguarin Allah ta zogjel duke thënë: In talaqa thalathatu nëferin mimmen kane qablekum, thët në gjeneratën e kaluar maherët kanë qenë tre veta të cilët morën rrugën për me uthtue. Gjatë uthtimit i zuri nata dhe herën për të pushuar në një shpel. Me të hirë natë shpel u rrokulles një gurë shkëmb i madh edhe nxori derën e nxuni derën e hirjes apo të shpellës. Më herët pra e dini se njerëzit kur kanë udhëtue, s'ka pas vend strehime më nalë në për hotele, restorante, kështu më radhë. Ka pas kështu shpellës e kështu ka qenë jetën në atë ko. Dhe këta e morën këtë rrugë për me udhëtue, dhe kështu ndodhe me ta gjatë natës që thuhet ishte duke ra shi dhe ishin pra një shpellë, herën për të strehu, për të pushu dhe ati moment sa herën për caktimi Allah të zogjel dashti që të rëkullisit një gurë shkëmbi madhë dhe nxuni hirjen e derës së shpellës. Tash ati mbetën të izoluar dhe nuk kishte që kushti ndimonte. Ska pas mjetet të informimit si kurse sot i kemi mjetet e informimit që për një kohë të shkurt nëse dikush nuk lajmërohet, mi njëherë ka mundësi e ka telefonin e kështu me radhë, por atëherë nuk kanë qenë gjendja si që është tash. Dhe ata e humbën shpresën e tyre për jetë. Nuk kishte rrugdalje për ta, vetëm se cili ta këshillon njëri tjetrin duke i thonë, nuk na shpoton nga kjo gjendje, pos ndë një vepër e mirë që e kena bo për hirë të Allahu të zogjel. Rëmbon e menë. Pas ndë një vepër e mirë që e kina bo për hirë të Allahu të zogjel. Dhe i pari, filloj duke u luftë, tha o zëtjim, o Allah, unë i kum pas prindrit e mi, kanë qenë pleq të thinjur, shumë të vjetër. Thë gjithë her ata i kam ushqe para fëmijëve të mi dhe para familjes sime. Një ditë të isha duke i kullot bagëtim. Dhe me mahniti bagëtia, si kurse e ki pa disa raste edhe që bani vanohet, apo i cili e ruan bagëtin e vetë vanohet nga kullosa që është e mirë. Thët u vanove dhe u botë terë. Kur erdha në shtëpi, qyshe kisha të radit zakon, pasi që ta moli tamlin, mi adhon prindrëve të, me mirë për thot ata kishin fjetë. Edhe merë ketë që mi zgjuën nga gjumi. Fëmijët kërkojshin qomsht. Unë thët nuk ju këmë dhonë fëmijëve të mi, deri sa i kumprit prindërit e mi me e në dorë
deri sa janë zhu prej gjumi dhe kjo ka zgjat deri në agim, në mëngjes. Kur një zhuë, ju këmë dhonë me pi, pas ta ju këmë dhonë fëmive të mi, familjes ime. Thot, o Zot, nëse këtë vepër e këmë ba për hirë tanin, na i lira këtë gurë, këtë shkëm që e ka nëzan rrugën tonë, hirjen tonë. Shkëmbi levizi pak, mirë për nuk ishin mundësi me dalë. I dyti, po e përmend tash veprën e ti, që inshallah e ka bo për hirtë Allah të Azogjel, dhe si Allah Azogjel bëri rrugdalje. Thot, o Zotim, onë thot e kum pas një vajzë kushërire, qikë të mingjes, që e kum dash shumë, Allah në ruajtë, sikur se gjdo burë që e dash shumë gruan e ti, jam dashëru në ta, dhe kam kërku që të bëj punë, jo të mirë me ta, mirë pa jo ka refuzu, nuk e ka dasht këtë, deri sa një vit ishte vit urije, fatësie, kriz, edhe ajo u detirue me artë e konë për me kërku pasuri. Dhe ja dhash 120 dinar nga ari monedh, me kusht që onë me boa që dëshiroj. Aja nuk dëshironte, mirë po u dërzu me pa dëshire në saje pranoj këtë. Dhe në momentin kur u afrova, sikur se çdo burr i afrohet gruas së tij, thot më tha, ke frikë Zotin, mos e bën atë që Zoti ta ka ndalu. Thot jam largu min herë, edhe ja kum dhanë pasurin pa kthim. Thot nëse këtë vepër e kum bo për hirë tanin, që jam larguen nga kjo punë për hirë tanin, o Zot, na i letëso këtë vështërsi që kemi mbet këto. Shkëmbi, guri, levizje dhe pak. Mirë, por nuk ishë mundësi me dalë ende. I treti e tha, o Zotim, unë kum pas punëtor me pare, që kanë punu, si kurse sot plot punëtor punojnë, na për firma të ndryshme me pare. Apo ma herë që kanë qenë rëktar. Thëtë të gjithë e kanë morë fitimin e tyre. Vetëm njeri për tyre ka shkue, nuk e di, sum ka lemru dhe nuk e ka morë fitimin e ti. Dhe ma ato parët që i ka lanë, unë i kumë përdorë, janë shtue bagatit, janë shtue lobë, delet, devet, e kështu me radhë. Thët pas një kohet e gjatë, pas disa viteve, është ardhë dhe ma ka kërkua fitimin. O, robi Zotit, ti e dinë se onë kumë pënu të ti, dhe nuk e kumë morë fitimin tim. Qka i kumë thonë, apo ishe këto bagati, këto lopë, këto dele, këto deve, ketë janë shtue prej fitimit tanë. Që onë i këmë përdorë, meri të gjithë janë tuat, thët i ka morë të gjitha dhe asë gjanë nuk më kalon muë. Thët nëse këtë vej, për o Zotë, e këmë bo për hirë tanin, ne i largo këtë brengë që kemi metë këtu në këtë shpejlë të izolumë. Dhe Allah Zogjel dashti dhe guri lëvizi krejtësisht dhe u lirue dera e hirjes dhe ata dullën vazhduan uhtimin. Qka përfitojnë nga këtë regim? E shomi o ju gjematin dëruar se sot bota, njerëzimi, shoqëria, tre probleme i ka të mëdhoja. Mos respektimi prindërve, çështja e moralit, dhe kjo më e rëndë kur është në familje. Me të afërmit, Allah në ruajt. Dhe treta, mos haki, tregtia jo e mirë, duke ju bo pa drejtësi punëtorve, apo duke bo tregti jo të ndershme, të janë probleme që sot i kemi në shoqëri. Apo e sheni i pari, cili kishte mujt me bo për neve këtë respekt kaq të madh ndaj prindërve të ti. Pra thot e ku mbajt enën, me qëmsht, në atë ko, qëmsht i kryesor ka qenë ushqimi. Deri sa prindrit e mija në zgjun nga gjumi në agim, fëmijët kërkojshin nga onë. Për të mjë dhanë mjë ushqi, nuk ju kumë dhanë. Pse tradit e ka pasë. Parim që mas pari mi respektu prindrit, jo njërë parimor, njërë me tradit regull, prindrit kam ju ushqi, kam i respektu pastaj familjen tjetër. Kush ka mundësi me bue prej neve këtë? Unë e mendoj që problem është. Mas pari vetës time, po e thamë, hani ku tjetë puna të fëmijët, të familje, ja mëre se ka përpasi fëmija,
para babës edhe para nonës. Normal, asnjëni s'ban mi bo pa drejtësi, se cili e ka atë hakin e vetë. Amo, shiko çfarë respekti i madh, pra i kalon fëmijë të uritur, vetëm ta qoje në vend rregullin e tij, parimin e tij, që s'pari, kam ju shë prindrit e mi, pastaj fëmijët e mi. Edhe pse ata, pra ishin në gjumë, edhe i priti në enë, me enë në dorë, deri në agim. Kjo çfarë do në të thotë të respekti i prindërve, o ju lëzër të nderuar, Allah ishë problemët ata të cilët i respektojnë prindërit, dhe ata të cilët i kanë të afërm, se elhamdulillah, të na tradit, dhe kjo tradit ka arë prej islamit, ka arë prej feje, se ju lëzër të ndeshëm që me dash nanën edhe babën, që e kanë frikë Allah në zëvëgjel, që me ndëru e migjen, me ndëru e halën, tezen, gruen e migjen, se kështu me rabë, pra jo vetëm prindër, pa elhamdulillah, a dini që ka njerëzit e na familje që, ndoshta jo prindin, po erun gruen e migjes, kujdeset për gruen e migjes, kujdeset për tezen, kujdeset për halën, elhamdulillah, kjo është shenja imanit, që ka besim në Allahun azza wa jall, edhe na kështu kur të veprojmë, edhe kështu kur të nderojmë atë që Allah azza wa jall na ka obliguar, shoqëria ka me qenë e mirë. Apo nëse ndonjëherë na vjen puna ngushtë, që kjo është edhe një shembull, mi kërku Allah të azogjel ndim me një vepër që e ki bo për hir të Allah të azogjel. Por ata nga njëherë mundojë me mbajnë do një vepër fshet. Mos të adin as kush. Vetëm ti edhe Allah të azogjel. Ma e men, mundojë ndo një vepër të mirë me bo të fshehur që se din as familja jote. Pos ti edhe Allah, dhe në momentin që e ki ndo një krist madhe, sikur se ki rast, lutja Allah, o Allah. Unë e kom bo këtë vepër që vetëm ti e din. Nëse e kom bo për hirë tanin, ma dhe të soa Allah. Allah zë o gjel, nëse vërtet i sinqert Allah zë o gjel, ka me ta letësue. Allah në mësoft, që na me vepra tona të mira, duke i respektu prindrit ton, Allah zë o gjel, ta letësoje, ti letësoje e vështërësit e jetës ton. Amin. Dë, që është i emëralit? Dhe meran, kur ka të bajnë me të afërmit. Kë njeri, ishte i sëmur në epshe i vëllëzër të ndershëm. Allah në ruajt. Dhe ka kësi tipa njerëzit që janë të sëmur në pasionën e epshit sa që nuk i kursejnë edhe ato që i kanë të afrme. Pra vetëm me pritin momentin. Momentin që t'ju venë mundësia edhe me të afrme të tyre e bajnë veprën jo të moralshme. Që Allah zogjele e kanë ndalua moralitetin. E kanë ndalu zinan e ka bo haram. E sidomos ma atë që e kita afërme, dënimi është edhe ma i ronë, edhe ma i madhë. Pra zinaja është e ndalume. Allah e ka bo haram, mirë po edhe nëse dikush e banë ma atë që e ka të afërme, dënimi është hala edhe ma i ronë edhe ma i madhë. Nja që ki bo zina, dyta që e kita afërme, Allah në ruaj. Pra të shtohet dënimi edhe ma shumë. Pra ka kësi njerë që janë të sëmur në zemrat e tyre. Pse s'kan frikë Allahun azogjel. Edhe kjo njeri, pra e shpuzej rastin dhe e gjetin momentin më të shtirë, edhe pse s'kishte arsi edhe ajo vajzë, që me bo këta edhe pse kishte nevoj për pare. Mirë po u dërzu, a mos kishte arsi e të Allah azogjel. Se jotë, pa marë parasi shfarë vështërsi ke, duesh mi lutë Allahut azogjel. Mi kërkun dim Allahut azogjel, mbështetje Allahut azogjel. Mirë po, sinceriteti që ishte ndoshta ata jo shumë i madh që e kishte frikë Allahun azza wa xhel, momentet e aktit i tha, duke qar, ke frikë Zotin. Mos e bën kët. Mos më detyro kështu se Zoti ta ka ndaluar kët, ta ka bë haram. Dhe ky njeri me siguri ka pas dënje zerre te imanit në shpirtin e tij dhe u largue nga frika që e kapi ndaj Allahut azza wa xal dhe Allahu azza wa xal e shpërblei momentin më të vështirë, Allahu na ruajt. 3 ndershmëria, drejtësia në tregti. Shikoni kë njëri që ka pas rrugtar, ka pas puntor, të gjithë ja ka dhënë fitimin. Nja ka shku pa lajmëru. Po me të largu se dikush pi firme pa të lajmëru hiç. Edhe marrë me në pas një kohë me thonë, ej, s'ma ki dhonë rogën muë. Qka? Ty ishtë më ki lajmruë, i e larguë, edhe për dënë pare, ku i ki letrën? Ikë më shë. Ja, ki person, nuk bani kështu. Tha, parët që si ki morë ti, hakin tanë që si ki morë,
realitetin unë e kumë përdor. Preqitin e pareve është tu që kjo pasuri. Merë krejt, merë, e joti është, dhe e murë të gjithë. Shikoni, ndeshmëria në trekti, pra kur njeri ban trekti me ndeshmëri, ban trekti duke pas friga, Allahun Azza wa Jall, me drejtësi, Allah Azza wa Jall kam i qu bereqet. Kam i qu bereqet, pra nëse nuk i ban pa drejtësi, punëtorëve të ti, po edhe punëtorët, nuk i bajnë pa drejtësi punës e tyre, Allah Azza wa Jall kam ju quë bereqet, dhe kam ju quë të mira në jetën dhe në punën e tyre. Ki pra një shembull, një tregim që na ka tregu Muhammedi a.s. ashtën i vërtet, ashtën sahih, që e transporton Imam Bukhariu dhe muslimi, që na të përfitojnë a dobi dhe të mira, si ta kena frikë Allahun Azza wa Jall, si ti respektojnë a prindrit tanë, ta dina që respektin e prindrëve, ka është problem të madhe në momentet që kena ndë një krizë më të madhe, Allah Azza wa Jall ndoshta të shpëton që e ki ndëru nanën dhe babën, dy largoju nga sprovat e grave, ruju nga sprovat e seneve të pamoralshme, se nëse ruash momentet më të vështira, Allah Azza wa Jall ka me të shpërble dhe në ditën e kiametit ke me qenë në hijen Allah Azza wa Jall, ku s'ka hije tjetër po hije se Allah Azza wa Jall, dhe po ashtu të bëje punën, bane tregtin me ndeshmëri, me drejtësi që ishka mësua Allahu, që ishka mësua në senam, duke mos i bo askuj pa drejtësi, Allah Azza wa Jall ka me quë bereqet, ka me quë harmoni, dhe jeta ka me bo e kënçme dhe ka me bo e lumëtur. E kuli ka u li hadha, astaghfirullah li wa lakum.